Betejë e Uhudit. Ibnul Qayyimi flet gjerësisht për të gjitha detajet e betejës në Uhud. Ai thotë: dietarët kanë thënë, ngjarja në Uhud dhe mësimet të cilat i kanë nxjerrë nga kjo betejë, pastaj dispozitat hynore që kanë rezultuar me këtë rast, vërtet janë madhështore. Ja disa prej tyre. Muslimanëve u vihen në dukje gjërat e këqija për shkak të mosdëgjueshmërisë. Shkaktimi i fatkeqësisë për shkak të mospërfilljes së urdhrave, siç ndodhi atëherë kur shigjetarët e thyen urdhrin e Resulullahut alayhis salam që të mos i lëshojnë pozitat e tyre. Është zakon tek të gjithë pejgamberët që t'i sprovojnë tharët e vete në vepër. Për padëgjesa ka pasur ndëshkime, kurse për dëgjes shpërblime. Për shkak kundravajtjes pasoi humbja, kurse për shkak të konsekuencës në urdhër fitoria. Sikur të mos ndodhte kështu, por gjithnjë të fitonim, atëherë në radhët e besimtarëve, muminëve, do të futeshin edhe sish, të cilët nuk i takojnë këtyre. Atëherë, do t'ishte shumë vështirë të dallohet i sinqerti dhe i pasinqerti. Ndërkaq, nëse gjithnjë do të humnin, atëherë pejgamberllëku nuk do të kishte pasur arsyeën e vet. Urtësia e Allahut ka parapar që të ndodh edhe njëra edhe tjetra, për atë që të veçohet e vërteta nga gënjeshtra. Dihet shumë mirë se hipokrizia është veçori e fshehur e dy fytyrshve, munafikëve, të cilët vetëm mendjehollët i zbulojnë. Në Uhud, hipokrizia doli në sipërfaqe edhe me fjalë dhe me vepra, ndërsa fshehtësia doli faqe botës. Muslimanët kuptuan se në radhët e tyre ekzistojnë armiq, ndaj u përgatitën edhe për këtë dhe ishin syçelur ndaj këtyre armiqve. Me vonimin e fitores dhe ndihmës në disa intervale të betejës, është dashur të thyet nefsi, laknia dhe kryelartësia tek besimtarët. Dhe kur muslimanët u vunë në sprovë, ata treguan sabër, durim, ndërsa munafikët frikë të madhe. Allahu ka mundsuar robërve të vet që t'i përfitojnë disa privilegje në botën e ardhshme, të cilat nuk do të mund t'i fitonin me veprat e veta të mira. Andaj krijoi shkaqet dhe mënyrat të cilat do t'u lehtësojnë rrugën për t'i arritur këto privilegje specifike. Në këto bën pjesë shahidllëku, që është shkalla më e lartë të cilën e arrin të dashurit e Allahut. Allahu ka dashur t'i ndeshkojë armiqtë e shahidëve, e ua ka mundsuar që me anë të mosbesimit, kufrit, të shprehin shpirti liksin, dhunën dhe mizorinë e vet ndaj evliave, të dashurit e Allahut, të tij. Me këto metoda, Allahu ka pastruar mëkatet e besimtarëve, e njëkohësisht i ka shkatëruar jo besimtarët. Allahun e lutim të na falë dhe të na mëshirojë. Amin. Atë ditë, kur ti nuk jeton më. Atë ditë, kur emri yt do të fshihet nga celularët e shokëve. Atë ditë kur emri yt do të pushojë së shfaquri online në rrjetet sociale. Atë ditë kur njerëzit të pyesin për ty se ku je, e ti më nuk je. Atë ditë kur në vendin dhe rrethinën tënde përmendet gjithnjë emri yt. Atë ditë kur
në radhët e xhamis, ngelet një vend i zbrazët. Atë ditë, kur në sytë të dashurve të tu shfaqen lotët e dhimbjes. Atë ditë, kur rrobat e tua zhvishen nga të tjerët. Atë ditë, kur të tjerët ta falin namazin e fundit për ty. Atë ditë, kur ti nisesh në një fillim të pafund. Atë ditë, kur toka ka një njeri më pak, e nën toka një më shumë. Atë ditë, kur e vetmja dëshire jotja do t'ishte të ktheheshe edhe një herë. Atë ditë kur varri do të bëhet grop e xhehenemit ose baçe e xhenetit. Atë ditë, kur ti hyn në provimin e parë, ku pyetjeve mund të përgjigjesh vetëm me argument. Ajo ditë vjen shumë shpejt. Ajo ditë mund të jetë edhe sot. Andaj pendohu, kthehu tek Allahu, para se të rikthehesh tek ai. Vëlla dhe motër, ti sot je ende gjallë. Mbushi ditët dhe jetën tënde me vepra të mira. Adhuroje krijuesin e gjithësisë dhe bindi urdhrave të tij. I pran familjes, të afërmve. Ndihmoje të varfrin dhe jetimin. Ndihmo ata që ka nevojë. Bëj sa më shumë mirë. E nëse nuk bën mirë, atëherë mos i bëj keq askujt. Kjo jetë është shumë e shkurtër. Ne jemi një grumbull ditësh. E nëse ikën një ditë, ka ikur një pjesë e jona. Bëhu shembulli së mirës që Zoti i Madhëruar të nderoj me xhenetin e përjetshëm.